para se të zbresë nga avioni. Piloti vëren pasagjerin e fundit brenda, i cili është kopja e tij identike. Para se të zbriste nga avioni, kapiteni Edward Blair vuri re një njeri të vetmuar në aeroplan, i cili refuzonte të largohej. Duke e parë nga afër, ai kuptoi se njeriu ishte kopja e tij identike. Mirëdita, zonja dhe zotërinj. Ky është kapiteni Edward Blair duke folur. Sapo kemi zbritur në aeroportin ndërkombëtar të Chicago Midway. Shpresojmë që ta keni shijuar fluturimin tuaj me ne dhe dëshirojmë t'ju shohim sërish në një nga fluturimet tona të ardhshme. Foli kapiteni nga kabina pas uljes me sukses të avionit. Pasi aeroplani u parkua, kapiteni dhe oficeri i parë ndoqën protokollin, duke pritur që të gjithë pasagjerët të zbrisnin përpara se të largoheshin nga kabina. Kur erdhi radha e tyre për t'u larguar, ai hapi derën e kabinës dhe pa një prej stjuardesave duke folur me një burrë që refuzonte të largohej nga avioni. Gjithçka në rregull këtu? Pyeti Eduardi, duke iu afruar atyre. Stjuardesa pohoi me kokë. Do t'ju jap pak kohë, buzëqeshi ajo, përpara se të shkonte drejt fundit të avionit. Eduardi u hutua nga fakti se ajo donte ta linte vetëm me pasagjerin, derisa kuptoi arsyen. Përpara tij qëndronte një burrë që dukej.